Janari. Muaj i dhembjeve dhe i plagëve, muaj i humbjeve, muaj i lindjeve dhe i krenarisë shqiptare. 16 janari erdhi sërish me ty, o Musa Hoti. U bë një dekad pa ty. Ah, Mus, biri im, kush më zëvendësoj? Kujt i the nën, kujt i the baba, ku i gjete motrat, kush t'u bë vëlla? Emri yt, o Musa Hoti, kalon gjurmë e po lartësohet. Po të shkëlqen plisi, o general revolveri. Shtëpia jote të pleti, goja në Musa Hoti o flori. Më 16 janar 2004 u vra figura më e ndritur e historisë shqiptare, sinonimi i sakrificës dhe atë dashurisë. Shoqatat e dala nga lufta e UÇK-s dhe komuna e Mitrovicës, në kujtim të veprës së dëshmorit Musa Hoti, organizojnë akademi përkujtimore me rastin e 10 vjetorit të vrasjes në Bruksel të Belgjikës nga dora gjakatare e shërbimeve sekrete serbe. Akademia përkujtimore mbahet në Pallatin e Kulturës Recep Mitrovica në Mitrovicë më 16 janar 2014 dhe fillon në orën 17. O, sa jo më.